Në ditën e mbulimit shëndetësor universal, është organizuar një event nga Ministria e Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin në bashkëpunim me Ambasadën e Zvicrës në Shqipëri dhe Institutin Biqeverisjen në kuadër të edicionit të Java e Integrimit në Shëndetësi. E pranishme ishte edhe Ministra e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, Evi Sala, e cila theksoi rolin e institucioneve në integrimin e shërbimit cilësor shëndetësor. Pa institucione të forta, pa politika të përgjegjshme, transparente, të qarta, pa një shtet që garanton etik dhe integritet, as mjekësia dhe as mjeku nuk mund të çojnë përpara misionit e tyre human. Ne kemi nisur zbatimin e recetave elektronike dhe çdo ditë 20.000 qytetarë marrin recetën e rimbursuar elektronikisht dhe 7.000 referohen në sistemin e referimit shëndetësor. Integriteti në shëndetësi nuk është vetëm një çështje profesionale, është çështje e moralit publik, e kulturës demokratike të një vendi dhe e vizionit politik. Pa ndershmëri, transparencë, komunikim të qartë dhe respekt për pacientin, për qytetarin, nuk mund të ketë besim, dhe pa besim nuk mund të ketë sistem shëndetësor që funksionon, që kuron pacientin. Gjithashtu, Ministra e Shëndetësisë nënvizoi se integriteti në shëndetësi nuk është vetëm çështje profesionale, është çështje e moralit publik, e kulturës demokratike dhe e vizionit politik të një vendi.